Lideri i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, i përjashton bisedimet mes aktorëve politikë për kreun e ri të shtetit, duke thënë se nuk është koha e duhur për këtë lëvizje. Mustafa gjithashtu thekson se duhet një marrëveshje gjithëpërfshirëse në një kohë kur koalicioni aktual qeverisës i përbërë nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma Socialdemokrate dhe Pakicat nuk e kanë shumicën prej 80 deputetësh në kuvend. Në nevojitet një marrëveshje e cila siguron përkrahje të gjerë, do të që siguron 80 vota në kuvend. Situatë shumë e ndjeshme tani për tani, do të pas gjitha këtyre ndodhive, sepse pavarësisht gjithave do të kush kënë e ka përkrah, kush kënë se ka përkrah, ne jemi në një situatë që presidentin e vendit e kemi në hak. I kemi dy njerë që kanë qenë kryetarët kuvendit të Republikës Kosovës që janë atje. Në bazë të kushtetutës, kryetarja e kuvendit, Vjosa Osmani, mund të marrë për 6 muaj edhe kompetencat e presidentit, por pas kësaj, vendi shkon në zgjedhje të parakoshme nëse partitë politike nuk arrin konsensus për kreun e ri të shtetit. Deri më tani, kryetari i partisë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, e ka shpallur kandidaturën për president, por dy partitë tjera të koalicionit kanë qenë të rezervuara mbi këtë propozim. Për zgjedhjen e presidentit të ri, duhen votat e deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës apo të Lëvizjes Vetëvendosje, por kjo e fundit insiston në mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme.